Hong Kong, turma dhe protestuesve të revoltuar bllokuan rrugët duke mos përfillur urdhrat e policisë për t'u shpërndarë. Këshilltari amerikan i sigurisë kombëtare John Bolton tha se presidenti Trump dëshiron një dalje të suksesshme të Britanisë nga Bashkimi Evropian, të cilën Washingtoni do ta mbështeste me një marrëveshje të tregtisë së lirë. Administrata e presidentit Trump njoftoi të hënën një rregull të ri që mund të mohojë vizat dhe qëndrimin e përhershëm qindra mijëra njerëzve nëse janë tepër të varfër. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Ilir Ekonomi. Në këtë emision mund të ndiqni mes të tjerash 24 hektar tokë për rreth manastirit mesjetar të Deçanit në Kosovën perëndimore janë shndruar në problem ndërmjet këtij manastiri dhe përfaqësuesve të pushtetit komunal lidhur me të drejtën e pronësisë. Ne do të kemi një kronik me këtë temë. Sot është dita ndërkombëtare e rinisë dhe në Shqipëri disa organizata rinore publikuan studime ku papunësia dhe emigrimi janë në krye të problemeve. Filloj me lajmet. Në Hong Kong, turmat e protestues të revoltuar bllokuan rrugët duke mos përfillur urdhrat e policisë për të shpërndarë. Policia përdori gazin lotësjellës dhe municion jo vdekjeprurës për të detyruar shpërndarjen e njerëzve. Dhjetrat plagosur në disa distrikte u njoftuan pas masave të policisë për të shpërndarë turmën. Dëshmitarët njoftojnë për gjëmime të forta dhe ulërima që dëgjoheshin natën. Qeveria njoftoi për 54 të plagosur, përfshirë 2 që ushtruan në spital në gjendje të rëndë. Sipas autoritetit spitalor, 28 të tjerë u cilësuan në gjendje të qëndrueshme. Autoritetet anuluan fluturime sot në aeroportin ndërkombëtar të Hong Kongut pas një demonstrate masive të organizuar nga protestuesit në aeroport. With regard to illegal assemblies disturbing... Lidhur me grumbullimet pa leje që trazojnë qetësinë publike, policia ka për detyrë në bazë të ligjit të veprojë, përfshirë shpërndarjen e protestuesve. Para se të vepronte, policia bëri paralajmërime, duke i njoftuar protestuesit se mund të përdorej forca nëse nuk largoheshin, duke u dhënë njerëzve mundësi të shpërndaheshin para ndërhyrjes policore. Policia demonstroi funksionimin e një pompe të fuqishme uji për të paralajmëruar protestuesit. Gjatë ditëve të fundit, autoritetet kanë ashpërsuar masat në përgjigje të protestave të dhunshme që kanë zaptuar Hong Kongun. Protestat vazhdojnë prej 10 javësh. Ato filluan me kërkesën për të bllokuar një projekt ligj për ekstradimin e të dyshuarve në Kinë, por tani kanë marrë trajtat e një revolte kundër autoriteteve me thirrjet për mbrojtjen e demokracisë. Këshilltari amerikan i sigurisë kombëtare John Bolton tha se presidenti Donald Trump dëshiron të shohë një dalje të suksesshme të Britanisë nga Bashkimi Evropian, të cilën Washingtoni do ta mbështeste me një marrëveshje të tregtisë së lirë mes Shteteve të Bashkuara dhe Mbretërisë së Bashkuar. Zoti Bolton, i cili ndodhet në Londër për 2 ditë bisedime me zyrtarët britanik, po kërkon përmirësimin e marrëdhënieve mes dy vendeve me kryeministrin Boris Johnson pas tensioneve të herpashershme me ish-kryeministren Theresa May. Ndërsa Mbretëria e Bashkuar përgatitet të largohet nga Bashkimi Evropian më 31 tetor, ndryshimi i saj më i madh gjeopolitik që nga lufta e dytë botërore, shumë diplomat presin që Londra të bëhet gjithnjë më e varur nga Shtetet e Bashkuara. Një mesazh kryesor që po përcjell zoti Bolton është se Shtetet e Bashkuara do të ndihmojnë në zbutjen e daljes së Britanisë nga BE-ja me një marrëveshje të tregtisë së lirë, për të cilën po negociohet nga përfaqësuesi amerikan i tregtisë Robert Lighthizer dhe homologja e tij britanike Liz Truss. Avokati i personit të dyshuar se hapi zjarr në një xhami të Norvegjisë thotë se klienti i tij nuk do të bashkëpunojë me hetuesit. Ai po ushtron të drejtën e tij për të mos u marrë në pyetje dhe nuk pranon asnjë faj, tha avokati të hënën. I dyshuari 21 vjeçar Philip Manshaus u paraqit të hënën në gjykatë për të përballur me akuzat e vrasjes së mbetur në tentativë dhe sulmin e së shtunës së kaluar pranë kryeqytetit Oslo. Fytyrat e qafa e tij ishin plot me shenja dhe mafijosje, ndërsa 2 syt i kishte të nxirr. Askush nuk u vra në sulmin e xhamisë, por disa orë më vonë policia gjeti në një objekt tjetër trupin e motrës nga njerëkat të personit. Përveç kësaj, të shtënat në xhami po trajtohen si sulm terrorist në tentativë. Një zyrtar i policisë në Oslo tha të dielën se policia ka zbuluar prova të pikpamjeve të ekstremit të djathtë të personi i armatosur.
Administrata e presidentit Trump njoftoi të hënën një rregull të ri që mund të mohojë vizat dhe qëndrimin e përhershëm qindra mijëra njerëzve nëse janë tepër të varfër. Rregulli, i cili pritej për një kohë të gjatë, hyn në fuqi më 15 tetor dhe refuzon aplikantët për vizat përkohshme ose të përhershme nëse nuk përmbushin standardet e të ardhurave ose marrin asistencë publike, siç janë pagesë për papunësi, kupon ushqimor apo shërbim mjekësor falas. Një ndryshim i tillë do të kërkonte që imigrantët të mbështeten në veten e tyre dhe të mos varen nga burimet publike për të përmbushur nevojat, por të mbështeten tek aftësitë e tyre si dhe të burimet e anëtarëve të familjes sponsorizuesve dhe organizatat private, thuhet në një njoftim të qeverisë. Parimi në të cilin mbështetet kjo është një vlerë e vjetër amerikane që quhet mbështetje tek vetja jote, tha një zyrtar. Reforma është pjesë e përpjekjeve të presidentit Donald Trump për të frenuar imigracionin e ligjshëm dhe të paligjshëm, një çështje që ai e ka vënë në themel të presidencës së tij. Dy organizata bamirëse franceze shpëtuan 81 emigrantë të tjerë në ujërat pranë Libisë të dielën, duke sjellë numrin e emigrantëve të shpëtuar në det që nga e premtja në 211. Organizata Mjekët pa kufi dhe Open Arms kanë kërkuar të ankorohen në Itali, por kërkesat e tyre janë hedhur poshtë nga ministri i brendshëm italian Matteo Salvini. Organizatat Mjekët pa kufi dhe SOS i Mesdheut bashkërisht drejtojnë anijen e shpëtimit me flamur norvegjez të quajtur Ocean Viking, e cila shpëtoi të dielën 10 sudanes, përfshirë 81 vet që lundronin në një komone të dëmtuar. Ndërkohë, organizata humanitare spanjolle Open Arms tha se ka 160 emigrant në bordin e anijes së saj të shpëtimit, duke përfshirë 3 të cilët kanë nevojë për kujdes të specializuar mjekësor. Themeluesi i organizatës Open Arms, Oscar Camps, bëri një thirrje tjetër të dielën drejtuar qeverive evropiane për ndihmë, veçanërisht Italisë, ku ndodhet porti më i afërt i sigurt. Por ministri i brendshëm ultra i djathtë i Italisë, Matteo Salvini, tha se Italia nuk është e detyruar ligjërisht dhe as nuk është e gatshme të marrë emigrant klandestin të pa identifikuar. Dje dhe sot, ndërkohë që unë jam akoma ministër, kam nënshkruar 2 dekrete që ndalojnë hyrjen në ujërat italiane të 2 anijeve të OEQ-ve të cilat po transportonin qindra emigrant, pasi ne kurrë nuk do të ndryshojmë mendim për këtë. Një OEQ spanjolle dhe një tjetër norvegjeze kanë marrë mesazh nga ne që të shkojnë në Spanjë ose në Norvegji, të mos vinë në Itali sepse ne nuk jemi kampi i refugjateve për Evropën. Njerëz të tjerë po më kritikojnë mua, por kujt i intereson kjo? Mi stanno denunciando altre X persone, però chi se ne frega. Italia është ankuar se ka bërë më shumë se sa vendet e tjera të Bashkimit Evropian në lejimin e zbarkimit të emigrantëve në portet e saj dhe dëshiron që vendet e tjera të BE-s të bëjnë më shumë për të ndihmuar. Mijëra emigrantë nga Afrika përpiqen të arrijnë në brigjet e Bashkimit Evropian nga Libia çdo vit. Ata që nuk shpëtohen nga organizatat humanitare ngelen të pasigurt në det ose kapen nga roja bregdetare libiane dhe kthehen në Libi ku mbahen në qendra të paraburgimit. Disa nga këto ndërtesa ndodhen në rajone ku po zhvillohen luftime mes qeverive rivale në Libi. Një raket goditi një nga këto qendra ndalimi jashtë Tripolit në korrik duke vrarë 53 vet. $24 hektar tokë për rreth manastirit mesjetar të Deçanit në Kosovën Perëndimore janë shndruar në problem ndërmjet këtij manastiri dhe përfaqësuesve të pushtetit komunal lidhur me të drejtën e pronësisë. Një vendim i gjykatës kushtetuese ja ka njohur këtë të drejtë manastirit, por kundërshtohet ashpër nga autoritetet lokale, të cilat thonë se nuk do ta zbatojnë, pasi sipas tyre këto toka që u takojnë 2 ndërmarrjeve publike i janë dhuruar manastirit në vitet 90 nga autoritetet e atëhershme serbe. Të dyja palët kanë ngritur shqetësime, ndërsa një kompromis shihet si i vështirë, njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Kjo hapësirë këtu dhe përreth vazhdon të jetë çështje mospajtimesh në mes të përfaqësuesve të manastirit dhe komunës së Deçanit për shkak të një vendimi të gjykatës kushtetuese, i cila i njeh manastirit të drejtën e pronës për mbi 24 hektar tokë. Drejtuesit e komunës së Deçanit thonë se këto prona janë të 2 ndërmarrjeve publike dhe se gjykata ka fuqizuar një marrëveshje të vitit 1997, kur administrata serbe kishte kaluar në pronësi të manastirit ato toka. Well, for us, this is an issue of the rule of law and the highest Kosovo judicial body
The Supreme Court of Kosovo. Për neve kjo është çështje sundimit të ligjit dhe gjykata më e lartë e Kosovës dhe gjithashtu pas kësaj dhe gjykata kushtetuese kanë konfirmuar vendimin se 24 hektarë tokës që ka qenë në kontekst për gati 16 vjet i është njohur dhe është dhënë si pronë manastirit të Deçanit. Ky është vendimi përfundimtar ashtu siç është thënë në vendimin e gjykatës kushtetuese që nuk mund të ndryshohet dhe duhet të zbatohet, thot përfaqësuesi i manastirit mesjetar të Deçanit, igumeni Savajanić. Dhe gjykata jonë kushtetuese vlerësoi që ka bëu vendimin më absurd që ndonjë gjykatë kushtetuese kish mujt me marr duke vlerësuar si të drejtë edhe vendimin e notë 2-s edhe të notë 7-s të Parlamentit dhe të Republikës së Serbisë, e që fatkeqësisht ka ndodhur në 2016. Vendimi i gjykatës kushtetuese është përfundimtar dhe i njëjti nuk mund të kthehet prapa, ndërsa e detyron komunën e Deçanit që të kryejë procedurat për njohjen e pronës në emër të manastirit të Deçanit. Zoti Ramosa i thotë se në vitin 1992 me vendim të pushtetit serb, ndërmarrja hoteliere Iliria i kishte dhuruar 12 hektar tokë manastirit të Deçanit, ndërsa në nëntor të vitit 1997 pushteti serb ja kaloi edhe 12 hektar të tjerë që ishin pronë bletarisë. Ai thotë se tokat u takojnë këtyre dy ndërmarrjeve publike të kësaj komune, të cilat sipas tij janë marrë nga pushteti i atëshëm i Serbisë. Qytetarët e Deçanit e kanë respektuar dhe kanë me respektuar manastirin e Deçanit, sepse është një vlerë e shtume dhe është vlera kryesore e këtij qytetit në aspektin e trashëgimisë historike, kulturore, fetare, e që ne vetë kemi mbrojt me tradite, me shekuj, mirë po që nuk pranojmë që manastiri me u bë pengesë në konceptin e zhvillimit ekonomik të kësaj komune. Zbatimi i vendimit të gjykatës kushtetuese kish me vrasë shpresën e qytetarëve të Deçanit për me jetu në këtë qytet. Kish me hub motivin e çdo njeri për me jetu në këtë qytet, sepse ja kufizon të drejtën me qas pasunisë më të madhe të këtij qyteti. Igumeni Savajanić thotë se mosbatimi i vendimit nga autoritetet lokale ka krijuar shumë shqetësime tek manastiri, por edhe shqetësime të faktorit ndërkombëtar. Çështja e këtij vendimi ishte përfshirë në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit mbi liritë fetare në Kosovë. We strongly believe that the reason will prevail and the local authorities in municipality as well as Ne besojmë fuqishëm se arsyeja do të mbizotrojë dhe autoritetet lokale në komunë, sikurse edhe autoritetet në qendër, siç është qeveria, do të shohin se është në interes dhe përfitim për të gjithë në Kosovë që ky vendim të zbatohet. Dhe kjo tregon që në Kosovë sundimi i ligjit është për interesa personale, tha igumeni Janić. Ai thotë se në manastirin e Deçanit ka ardhur në vitin 1992 dhe që nga ajo kohë ka krijuar shumë miqësi dhe se gjatë luftës manastiri ka ndihmuar qytetarët shqiptar sikurse edhe qytetarët serb pas luftës. Igumeni Janić thotë se manastiri i Deçanit përveç që i përket kishës ortodokse serbe, është edhe trashëgimi evropiane dhe botërore, dhe është trashëgimi në Kosovë dhe është e rëndësishme që të depolitizohet trashëgimia kulturore dhe të mbrohet si një pasuri për të gjithë. So what is very important for the people is to be well informed. Ajo që është shumë e rëndësishme për qytetarët është informimi i drejtë dhe jo të ndikohet nga propaganda, se ne jemi pengesë për komunën, që ne jemi pengesa për zhvillimin e kësaj shoqërie. Krejt e kundërta, manastiri është pasuri për të gjithë. Ne kemi shumë turistë që vijnë çdo ditë nga e gjithë bota dhe këta njerëz po vijnë të shohin këtë manastir, por ata po vijnë këtu në Kosovë. Prandaj ky është potencial i madh edhe për Kosovën. Pra manastiri nuk është problem, por është një e mirë për të gjithë, thot ai. Kundër vendimit të gjykatës kushtetuese janë shprehur dhe anëtarët e lidhjes së historianëve të Kosovës, Ali Hadri, Dega në Deçan, kryetari i SC-s Shkodran Imera, i thotë se vendimi bazohet në ligjet e kohës së masave të dhunshme, përkatësisht të kohës së masave të Slobodan Miloševićit. Dhe mendojmë që ky vendim është i pazbatueshëm. Vetëm zgjidhja për ne si shoqat është që pronat duhet të rikthehen në menaxhim të komunës Deçan, gjithsesi tek titullarët e tyre, domethënë tek ndërmarrjet, dhe ne i kemi propozuar edhe kohë më parë qeverisë dhe kuvendit të Kosovës që këto prona duhet të i shpall me një vendim të veçantë asete kombëtare, duhet i shpall asete gjithsesi pasuri kombëtare të Kosovës. Zoti Mera i thotë se një zgjidhje tjetër për të kthyer vendimi prapa janë gjykata ndërkombëtare. Pasi që gjykatat ndërkombëtare do të mund ta kthejnë lëndën në pikën zero, që është rasti i gjykatës së Salzburgut, sepse ne mendojmë që janë shkel drejtat e njerëzit me këtë vendim gjykatës kushtetuese. Të dyja palët vazhdojnë të besojnë në qëndrimet e tyre, por sa do të jetë i mundur të arrijë një kompromis ndërmjet komunës dhe manastirit për çështjen e tokës. Ne jemi në të drejtën tonë, jemi në të drejtën e Zotit, pavarësisht cili është vendimi i gjykatës kushtetuese, e që unë vlerësoj që me gjenerata nuk kanë me u pajtu
me këtë vendim. Për këtë ne kemi thirrë që me pas një kompromis, do në kom shprej gatishmërinë që me bëni kompromis me manastirin e Deçanit. Të e pas në funksion rrugën, të e pas në funksion kompleksin e turizmit të nej, të e pas në funksion shëditorën, të e pas në funksion ujtëtharp që është ujtëshërus. So I cannot see any compromise over the ruling of the court. But the compromise is something else, you know. Pra nuk mund të shëndoj një kompromis mbi vendimin e gjykatës, por kompromisi është diçka tjetër. Pasi ta respektojmë ligjin dhe zbatojmë ligjin dhe vendimin e gjykatës, mund të gjejmë rrugë të ndryshme për mënyrën e përmirësimit të marrëdhënieve tona, si ta bëjmë më mirë, si të kemi më shumë fëmijë, si të kemi më shumë njerëz lokal që vizitojnë këtë vend, si të jetojmë si pjesë e një komuniteti të cilët i takojmë, sepse ne jemi pjesë e këtij komuniteti. Ne kemi dokumentat e Kosovës, ne respektojmë ligjet e Kosovës dhe ne jetojmë këtu. Edhe 3 vjet pas vendimit të gjykatës kushtetuese, në terren mundësitë për të zbatuar këtë vendim shihen të pakta. Thirrje për zbatim të vendimit të gjykatës kushtetuese kanë bërë edhe ambasadorët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian në Kosovë, të cilët ndërkaq kanë kritikuar institucionet e vendit për mos respektimin e vendimeve gjyqësore, të cilat sipas tyre nuk janë të hapura për negocim ose interpretim personal. Për Zërin e Amerikës, Leonat Sheku, Deçan. Sot është dita ndërkombëtare e rinisë dhe në Shqipëri disa organizata rinore publikuan studime ku papunësia dhe emigrimi janë në krye të problemeve. Të rinj pohojnë në anketa një zhgënjim të madh nga forcat politike, të cilat e kanë bërë rinin skeptike dhe pa perspektivë të qartë për jetën atje. Korrespondenti ynë Iliriana Kolli njofton nga Tirana. Në ditën ndërkombëtare të rinisë, Rjeti Kombëtar për të rinjt, Koalicioni për Arsimin dhe qendra CRCA shprehin shqetësimin se autoritetet qendrore dhe vendore ende nuk i kanë të rinj në qendër të vëmendjes së politikave dhe programeve publike. Sipas raportit të tyre, rinia në Shqipëri për këtë vit, papunësia e të rinjve shqiptarë rritet çdo vit me 9%. Përfaqësues të këtij koalicioni pohuan se pavarësisht protestave studentore në dhjetor, asgjë nuk u përmirësua në favor të studimeve dhe perspektivës së punësimit të tyre. Edhe mbas protestës së studentëve, si qeveria, ashtu dhe bashkitë nuk e kanë marrë ende seriozisht çështjen e investimit tek rinia. Në këtë kuadër po shikojmë edhe disa shifra që janë krahasimore bashkë me shtetet tjera të Ballkanit. Shqipëria vazhdon të jetë në vendet e para për papunësinë e të rinjve. Shqipëria vazhdon të jetë në vendet e para në Ballkan për sa i përket mospjesëmarrjes së të rinjve në vendimarrje, pra në të gjitha nivelet do thosha e rëndësishme të vendimarrjes, që do thotë pra në këtë aspekt kemi ende një politikë e cila nuk i jep zgjidhje problemeve të të rinjve. Studimet më të fundit zbuluan një situatë rënde të pashpresë në të cilën thonë vetë në anketa se ndodhen të rinjt shqiptar. Rreth 95% e të rinjve janë shprehur se nuk kanë asnjë shpresë për zgjidhjen e problemeve të tyre nga qeveria qendrore dhe vendore, të cilat i vlerësojnë si të pabesueshme dhe jo miqësore. Gati gjysma e tyre theksojnë se papunësia është problemi kryesor për ta dhe se emigrimi u mbetet si rrugë shpëtimi. Bën 20 vjet ku ndaj të rinjve nuk është zbatuar asnjë program, asnjë masë sociale, asnjë masë politike, asnjë masë mbështetëse, asnjë masë që ka të bëjë me arsimimin në studimin. Pra, nëse unë do isha sot i ri dhe të shikoja se çfarë më ofron shteti im, unë pa diskutim do ja mbata një orë më parë. Pse? Unë kam Gjermaninë që më ofron punësim garantuar, mjafton sigurisht të respektoj procedurat. Unë kam një sër vendesh europiane që i lutën studentëve shqiptarë të vinë, të mbajnë studimet jashtë shtetit ose sigurisht të kërkojnë të marrin punë aty. Pra do thotë që mundësitë që sot ofron Shqipëria për të rinjtën aq të kufizuara, sa vërtet shumica e të rinjve nuk shikojnë ndonjë shkak për të qëndruar në Shqipëri. Studimi Rinia në Shqipëri zbuloi se të rinjt kanë një mosbesim të lartë ndaj forcave politike, mbi 60% e të rinjve pohuan që nuk besojnë tek asnjë grupim politik në zgjidhjen e problemeve të të rinjve apo për të bashkëpunuar me ta. Ata shprehin se partitë politike nuk janë të hapura për të diskutuar problemet e rinisë dhe se ato konsultohen me të rinjt vetëm gjatë fushatave zgjedhore. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Kolli, Tiranë. Çështja e dhunës me armë ka mbizotëruar në debatet politike të Shteteve të Bashkuara pas vrasjeve masive fundjavën e kaluar në Texas dhe në Ohio, ndërsa anëtarët e Kongresit janë me pushimet e kushtit, kandidatët demokrat për president po bëjnë thirrje për veprim dhe presidenti republikan Donald Trump po premton kontroll më rigoros të blerësve të armëve.
Mbi 30 vet humbën jetën në 2 vrasjet masive. Funerali një viktime u mbajt të shtunën në Ohio. Në Iowa të premten, kandidatët demokrat për president u përqendruan tek dikush që nuk ishte i pranishëm, presidenti Donald Trump. Bëhet fjalë për dikë që e mori postin dhe që ka përdorur zërin e presidentit të Shteteve të Bashkuara për të na përçarë. Zoti Trump i ka dënuar sulmet, por demokratët thonë se retorika e tij për imigrantët e paligjshëm frymëzon urrëtie. Presidenti u tha gazetarëve të premten se ai do që kontrollet për blerësit e armëve të bëhen më të rrepta. Ne nuk duam njerëz që kanë sëmundje mendore, njerëz të sëmurë të kenë armë. Kreu republikanëve në Senat Mitch McConnell, i rrethuar nga protestuesit në shtetin e tij Kentucky, tha në një emision radioje të premten se komentet e demokratëve nuk janë të dobishme. Pas secilës prej këtyre ngjarjeve, prirja ka qenë për të përfshirë në debate politike, në vend që të punohet për të zgjidhur diçka. Presidenti më telefonoi sot në mëngjes për këtë temë. Ai do që të shohë rezultate. Shoqata kombëtare e armëve, që ka ndikim të madh politik, thotë se kontrolli më i rrept nuk do t'i ndalonte kriminalët. Kandidati demokrat për president Cory Booker i tha një publiku në Iowa të premten se vendi duhet të merret me çështjen e terrorizmit të brendshëm nga supremacistët e bardhë. Dhe problemi është se në shtëpinë e bardhë nuk kemi dikë që të ngrihet dhe të thotë se do të përballemi me këtë problem, të caktojmë burimet, të shpenzojmë energji. Kemi dikë që po e amplifikon atë, që po kontribuon te kjo lloj përçarjeje. Përpjekje për ndaljen e dhunës mes politikës së sezonit të fushatave. Organizatat sigurimeve shëndetësore thonë se në disa vende në zhvillim një pjesë e grave shtatzana nuk kanë qasje në kujdes shëndetësor, si rrjedhoi ndryshimit të politikave në administratën Trump. Rregulloret e reja kanë ndërprerë ndihmat për organizatat ndërkombëtare që ofrojnë ndër të tjera edhe aborte. Ndërkaq një studim i ri akademik ka zbuluar lidhjen mes ndërprerjes së këtyre ndihmave në të kaluarën dhe shtimit të aborteve në Afrikë. Korrespondenti i Zërit Amerikës Brian Patton njofton mbi ndikimin që po jep në shkallë globale rregulloria e re kundër abortit. Organizata Opsione për Shëndetin Familjar në Kenya ka mbyllur klinika ose ka reduktuar shërbimet, pasi në 2018 humbi $2 milion fonde që merrte nga Shtetet e Bashkuara. The global gag rule was also very comprehensive. Rregulloret kundër abortit janë aq të gjera sa që nuk lejojnë ndihmë as në rastet kur organizata ofron planifikim familjar, që në fakt janë shërbimet tona bazë. Në bazë të rregullores së re, bllokohen afro $8.8 milion fonde ndihmash të Shteteve të Bashkuara për organizatat ndërkombëtare që ofrojnë aborte, konsulta për aborte ose punojnë për ligje që legalizojnë abortin. Që nga 1994, presidentët republikan kanë ndjekur politika të tilla kufizuese, të cilat janë anuluar nga presidentët demokrat. Para se të humbte mbështetjen nga fondet amerikane, përllogaritet se organizata keniane ndihmonte rreth 76.000 vet në vit. Në disa vende në zhvillim, këto klinika të planifikimit familjar janë të vetmet objekte shëndetësore që ofrojnë gjithashtu analiza gjaku për HIV-in, vaksina për fëmijë apo kontraceptiv. Grupe amerikane kundër abortit, si Komiteti Kombëtar për të Drejtën e Jetës, thonë se ndikimi i rregulloreve të reja është egzageruar nga kundërshtarët e këtyre politikave. Ata vrejnë se mbi 700 organizata ndërkombëtare të ndihmave vazhdojnë të marrin thuajse të gjitha fondet e parashikuara për ndihma shëndetësore. Vetëm një numër i vogël organizatash nuk pranon të marrë fonde, pasi për ta është më e rëndësishme të ruajnë të drejtën për të vrarë foshnjë. Zonja Carol Tobias thotë se donacionet private po kompensojnë fondet e anuluara nga qeveria amerikane. Por disa organizata në Afrikë thonë se nuk kanë marrë fondet mjaftueshme nga burimet të tjera për të kompensuar humbjet. Në mars, sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo e zgjeroi rregulloren duke reduktuar ndihmat për organizatën e Shteteve Amerikane, pasi financon grupe që punojnë për legalizimin e abortit në Amerikën Latine. Kundërshtarët e rregullores së re kundërshtojnë atë që e cilësojnë si imponim i kufizimeve partijake dhe politike nga administrata Trump, që po ndikon tek shërbimet dhe informimi shëndetësor. Po kërkohet mjekëve të zgjedhin mes një politike të hartuar në Washington dhe vendimeve etike nisur nga shëndeti i pacientit në vendet e tyre.
Kritikët e politikave për kufizimin e abortit thonë se rregulloria e re më tepër bën dëm se sa ndreq. Një studim I ri I botuar në revistën shkencore Lancet Global Health arrin në përfundimin se gjatë periudhave të zbatimit të këtyre kufizimeve është vërejtur një rritje prej 40% e ritmit të aborteve në Afrikë. Tradicionalisht, emigrantët në Shtetet e Bashkuara hynë në biznesin e restoranteve me shpresën që brezi I ardhshëm të marrë një arsim të lartë. Por një emigrante nga Kina zgjodhi një rrugë më të pazakontë duke filluar karrierën në hulumtimin e kancerit dhe më vonë duke gjetur sukses si pronare restoranti. Korrespondentja e Zërit Amerikës Elizabeth Lee sjell më shumë hollësi rreth historisë e emigrantës që jeton në Houston, e cila praktisi punën në laborator për të punuar në industrinë e ushqimit. Në këtë kuzhinë ekziston një përbërës që tërheq klientët në restorant. Ne përdorim piper të freskët nga qyteti im I fëmijërisë. Piperat udhtojnë brenda natës nga vendlindja e pronares Chongqing në Kinën Jugperëndimore afër qytetit Sichuan dhe vinë këtu në restorantin e saj në Houston të quajtur Pepper Twins. Aroma që krijojnë specat quhet mala, që do të thotë djegës. Yunan Yang hapi restorantin e saj të parë 4 vjet më parë dhe tani ka zgjeruar biznesin, duke hapur 5 restorante të tjera në të gjithë Houstonin. Karriera e saj në Shtetet e Bashkuara ishte jo konvencionale. Karriera e saj e parë nuk ishte lidhje me ushqimin. Yang erdhi në Shtetet e Bashkuara si studiuese e kancerit në një program të postdoktoraturës në qytetin e Madisonit në Wisconsin. Ajo thot se ekspozimi ndaj materialeve radioaktive dhe kimikateve pati një ndikim negativ në trupin e saj. Fillova të kisha gjakderdhje pothuaj çdo ditë, pasi humba 2 bebe gjatë shtazanisë, u detyrova të merrja një vendim të rëndësishëm për jetën time. Zonja Yang vendosi të ndryshonte karrierën e saj për shkak të shëndetit dhe për të shmangur abortet në të ardhmen. Frymëzimin për hapjen në një restoranti e mori gjatë një konference në Kaliforni. Ne kaluam pra një restoranti kinez ku kishte një rradhë tepër të gjatë dhe pritja ishte rreth 1 orë. Në qytetin tonë të vogël të Madisonit nuk ishte restorante të mira kineze. Zonja Yang nuk e hapi restorantin në një enklav kineze siç bëjnë shumë emigrantë të tjerë në Shtetet e Bashkuara. Zonja Yang hapi restorantet e saj jashtë zonave me komunitete kineze në lagje më të pasura. Në Houston, qyteti më I larmishëm në Amerikë, ajo thot se shija banorëve të saj për ushqimin kinez është bërë mjaft dalluese. Klientët amerikanë mund të dallojnë restorantet kineze autentike nga ato jo autentike, sepse ata janë më të arsimuar dhe udhëtojnë shumë nëpër botë. Ata e dinë se si duket ushqimi origjinal kinez. Ravi Chada është një prej klientëve të restorantit. Ai nuk ka qenë kurrë në Kinë. Kam bërë shumë biznes me kinezët, kështu që kam qenë në disa restorante mjaft autentike. Ky është një nga restorantet më autentike që kam provuar deri më tani. Shihet autentike, po tërheqin gjithashtu klient besnik kinez si Yan Jiangyu, I cili ka studiuar në Sichuan, një provincë e njohur për ushqimet e saj djegëse. Unë mendoj se ata përgatisin mirë shijen djegëse ma. Piperi I tyre është shumë aromatizues. Yang, përveç biznesit të suksesshëm të restoranteve, tani ka edhe 2 fëmijë që kanë frymëzuar logon e restorantit Pepper Twins. Këto ishin materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, si dhe në Facebook. Mirupafshim.